In your opinion, what impact will Mr. Haradinaj's Çfarë ndikimi mendoni do të ketë dorëheqja e zotit Haradinaj mbi zhvillimet në Kosovë? On the developments in Kosovo. This is a huge internal development for Kosovo politics. Ky është një zhvillim i madh për politikën e brendshme në Kosovë. Ish-kryeministri Haradinaj kishte kundërshtime të thella me presidentin Thaçi mbi qasjen ndaj bisedimeve të rëndësishme me Serbinë dhe diskutimeve për njohjet Kosovës nga Serbia, që është pjesë e rrugës së përgjithshme të Kosovës drejt antarësimit në OKB, operimit të saj si një vend normal dhe në fund antarësimit të saj në Bashkimin Evropian, që është e rëndësishme për të dyja vendet. Pra ky zhvillim sjell një element të ri, largimin e zotit Haradinaj për momentin nga ekuacioni. Por nga ana tjetër, në njoftimin e tij të dorëheqjes, ai këmbgulli që të vazhdojë të ruhet qëndrimi i tij fort kundër çdo ndarje territoriale të Kosovës ose krijimit të një entiteti si Republika Serbe brenda Kosovës, qëndrim që ka mbështetje brenda partisë së tij dhe në Kosovë. By others in his party and indeed others in Kosovo. Mr. Haradinaj in his resignation letter he Zoti Haradinaj në njoftimin e tij për dorëheqje i bëri thirrje presidentit Thaçi që të takohet me udhëheqësit e partive politike në vend dhe të caktojë datën e zgjedhjeve të parakoshme. Çfarë ndikimi mund të kenë zgjedhjet e parakoshme në proceset politike në Kosovë, përfshir dialogun me Serbinë? On a question of such overarching importance as the ultimate relationship that the Republic Për një çështje tepër të rëndësishme si marrëdhënia e Republikës së Kosovës me Republikën e Serbisë, është jetike të ketë një qeveri të zgjedhur që përfaqëson në mënyrë të saktë vullnetin e gjithë popullit të Kosovës, shqiptarët dhe serbët. Mendoj se është e vështirë të vazhdohet në kushtet e një gjysmë mbështlloku, ku pasi largohet një kryeministër, ai zëvendësohet me një tjetër, jo me procesin e dur politik. Pra, jo përmes funksioneve të rregullta parlamentare, por përmes faktorëve të jashtëm. Unë nuk i shoh zgjedhjet si pengesë. Dialogu ka ngecur për shkak të tarifës së vendosur ndaj mallrave serbe. Pra, unë nuk e shoh si pengesë mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme. Kancelaria gjermane Angela Merkel dhe presidenti francez Emmanuel Macron kanë marrë një nismë për të zhbllokuar dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Çfarë ndikimi do të ketë dorëheqja e zotit Haradinaj tek kjo iniciativë? It depends on the perspective of these countries. Varet se si këto dy vende e shohin çështjen. Mendoj se është e rëndësishme të ketë një qeveri të zgjedhur, edhe nëse kjo do të shkaktonte një vonesë të vogël. Ata që duan ndarjen e Kosovës, që unë mendoj se është një ide e rrezikshme dhe jo në interes të shqiptarëve, serbëve ose rajonit, mund ta shfrytëzojnë këtë situatë, sepse ajo mund ta lërë presidentin Thaçi pa një kundërshtar të fortë në këtë çështje. Kështu që disa njerëz mund të përpiqen ta shfrytëzojnë këtë situatë. Në këndvështrimin tim, kjo do të ishte e gabuar. Kjo nuk do të ishte mënyra e dur për të rifilluar një dialog të mirëfillt. To have a proper sound dialogue. Mr. Haradinaj was under immense amount of pressure as you pointed out to suspend the tariff. Zoti Haradinaj ishte nën presion të madh për të pezulluar tarifat ndaj mallrave serbe për t'i hapur rrugën e rifillimit të dialogut Prishtinë-Beograd. Gjykata speciale thirri ish-kryeministin Haradinaj pikrisht në një kohë kur ai po përballej me një presion të madh për pezullimin e tarifës. A mund të jetë ndikuar vendimi i gjykatës speciale nga kjo çështje? No, I do not believe. Jo, unë nuk besoj se gjykata speciale ka vepruar në një mënyrë politike për të thirrur zotin Haradinaj si mjet për heqjen e tarifës. Tarifat janë ende në fuqi dhe qeveria duhet të marrë një vendim mbi këtë çështje. Unë shpresoj që me përpjekje të vazhdueshme diplomatike nga Amerika dhe nga Evropa të bëhet i mundur pezullimi i tarifës, por edhe që Serbia të tregojë vullnet të mirë në retorikën dhe veprimet e saj kundrejt Kosovës në një mënyrë që ta kthejë dialogun në rrugën e dur. Pra, jo vetëm për një rikthim teknik tek dialogu, por në një mënyrë që krijon hapësirë për bashkëpunim të sinqertë. Unë mendoj se kjo është e mundur. Duhet të gjendet një formulë për rifillimin e bisedimeve të drejtë për drejta mes Kosovës dhe Serbisë. Cooperation and I think that that is feasible. Mr. Joseph, some US officials have indicated that they may increase their involvement. Zoti Joseph, disa zyrtar amerikan kanë lënë të kuptohet se mund të rritet përfshirja e Amerikës në dialogun Kosovë-Serbi dhe në iniciativën e udhëheqësve gjerman e francez. A duhet të ketë një rritje të përfshirjes së Shteteve të Bashkuara në dialogun Prishtinë-Beograd, apo kjo çështje duhet të mbetet në duart e evropianëve? US leadership is essential. Roli i udhëheqës amerikan është thelbësor. Evropianët thjesht nuk janë në gjendje që të merren të vetëm me problemin e Kosovës dhe të Bosnjës.
Për këto çështje duhet një udhëheqje e fortë që Evropa nuk mund të afrojë në këtë kohë tranzicioni në Bruksel, ku sapo është zgjedhur një udhëheqje e re. Në Berlin dhe në Paris nuk ka një politikë unike për këtë. Për këtë çështje duhet të ketë një qendrim transatlantik unik, që mund të ofrohet vetëm nga një angazhim udhëheqës amerikan. Një prani e fortë udhëheqëse e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është thelbësore për të fituar besimin e shqiptarëve dhe që mund të pranohet dhe respektohet edhe nga serbët. Mr. Joseph, thank you. Thank you.